Bravo, tu meren me lezet. Ronaldo. Duke qenë se do ta sjellim shumë shpejt. Duke qenë se gjatë Big Brother VIP je shfaqur edhe si lexues i mirë i Filxhanit. Okay. Improvizo sot në Dielli apo Hëna, sikur po lexon Filxhanin duke parashikuar me nganjë fjali fatin e banorëve në Big Brother VIP. Po ja ta bëjmë këtu. Okej, bëjë sikur ktheje. Tani. Bëj mua të doli Filxhani. Jo, të doli, s'po thashë. S'kisha bilet kthimi. Unë thashë ndash nga Efi, unë nda nga Efi, po unë thashë mikrofonin. Mbaj mikrofonin. Hidhi çik flori. Një sekondë zemra ime, ta qenë për mbys. Ekthej. Ta ndajmë katër herë. A, sej, ma vete këshë më e kapitë. Ta që ato janë shumë, më thuaj për këtë do të shofësh veçanë ishë Filxhani. Për Kjarë dhe Luizin, aman. Kjarë dhe Luizin. Bën çifta nga shkurti. Okej, okay, për Shën Valentin? Për Shën Valentin. Për Oltën. Olta. Ta mbaj unë mikrofonin ndërkohë që ti kesh duart. Olta do dali personi më i trishtueshëm nga ajo shtëpi se do dali si humbës, se para se të shkojë në finale. Efi. Efi, finaliste. Armando. Shifen. Armando, nuk e di pse kur shtyp Armando ndem Monika Luboja. Edhe ka Daife dhe baklava. Bjordin. Nuk më del fare, Bjordin. Do jesh ke cepi koridorit e lavanderia. Asë të dejan. Asë të dhe nuk më dalin. Nuk të dalin. Nuk të dalin shumë lumë. Graciano, pra si fare. Kë kemi tjetër? Teja. Tejan. Teja. Teja del shpejt, zemra ime. Shefe ku kemi rrugë, asë bilet të timis ka. Teja po Teja. Kush është tjetër? Deja. Luizin. Dejan e pyta për Deja dhe Amo, se nuk e dinin. Luizin e kam njën për në qonë. Luizin të ashtyp. Nita me Diolën. Sa asë ato s'dalin, të ashtypin Luizin në mens fare. Fitus. Shife. Po të një vërtit për ashtikimin e kemi bërë. I dham koeficientat. Ta le ke këtë Filxhani dhe që këtë dalë. Ma hapa këtë Manushin të lutem. Po shife, djelë është, djelë, shife. Djelë është Manushin. Jo, po jo shife mirë se ka dy vëndë punë. Po të gjohë, po të bile e një po. Moj, këtë Manushin, mos po e mendojnë që Big Brother vitin tjetër? Ku i djetë? Nuk e djetë. Që së të kika. Që vit ku? 20 pik! Po qaj 20 pik? 20 pik i ke marë. Mikela! Mikela!